Një konflikt mes dy adoleshentëve në Ersek ka përfunduar në përleshje fizike dhe përdorim të sendeve të forta me bilans plagosjen e njërit prej tyre. Ngjarja ka ndodhur në pedonalen e qytetit, kur autori dyshuar një 17 vjeçar nga fshati Gostivisht i Kolonjës goditi me sende të forta 18 vjeçarin e që banues në Ersek, i cili përfundoi me plagë në spital. Pas ngjarjes, policia nisi hetimet dhe procedoi të miturin e dyshuar. Specialistët për hetimin e krimeve në Komisariatin e Policisë Kolonjë referuan materialet në prokurori, ku filloi procedimi penal për një 17 vjeçar banues në fshatin Gostivisht Kolonjë, pasi në pedonalen e qytetit të Ersekës, gjatë një konflikti për motive të dobta, dyshohet se ka goditur me send të fortë shtetasin EQ, 18 vjeç banues në Ersek, i cili po merr mjekim në spitalin e Korçës, njoftoi policia vendore. Gjendja e adoleshentit është jashtë rrezikut për jetën, ndërsa materialet procedurale ju referuan prokurorisë së Korçës për veprime të mëtejshme, po punohet për zbardhjen e plotë të shkakut dhe dinamikës së krimit. Nëse klikoni mbi butonin subscribe, do t'ju shfaqen të gjitha publikimet tona. Ju ftoj t'i bëni subscribe kanalit, të pëlqeni videot dhe të lini komentin tuaj.